Një shpërthim i fuqishëm tronditi kryeqytetin mesditën e së hënës. Siç duket edhe në foto, i dëmtuar në gjendje të rënë mbeti Gentian Hoxha, i cili është edhe pronari i dyqanit të celularëve. Ngjarja ka ndodhur në zonën pranë Institutit të Higjienës në rrugën e Elbasanit. Sipas policisë, shpërthimi ka ndodhur nga një lëndë papërcaktuar dhe i plagosur mbeti 34 vjeçari, i cili ishte duke punuar në servisin e tij. Dyshimet e para të grupit e timor pohojnë për ABC News se Gentian Hoxha montonte mina me celular. 34 vjeçari kishte hapur biznesin e tij në orën 10:30 minuta dhe ishte duke punuar në tavolinën e tij të punës. Dyshohet se shpërthimi i ka ndodhur në dorë dhe një incident në montim mund ta ketë shkaktuar atë. Dyshimet përforcohen edhe më shumë për hetuesit, pasi në momentin e ngjarjes, 34 vjeçari derën e biznesit të tij e kishte të mbyllur. Dëshmitarët në vendngjarje treguan panikun që përjetuan në momentin e shpërthimit. Ishin këta të fundit që i dhanë ndihmën e parë Hoxhës, i cili u dërgua në gjendje të rënë në spitalin e traumës. Pista tjetër që po hetojnë uniformat blu është edhe vendosja lëndës shpërthyese nga persona të tjerë në mënyrë të qëllimt. Për këtë arsye u sekuestruan edhe disa kamera të sigurisë, si dhe u morën në pyetje familjarët e 34 vjeçarit për të mësuar nëse ka pasur apo jo konflikte në të kaluarën e tij.